Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Kjo bimë magjike shëron së mundjet më të përhapura tek shqiptarët, jashtë ta përdorni. Trumza është një fabrike fuqishme terapeutike e cila mundet të përmirësoj shëndetin ton të përgjithshëm dhe të siguroj përfitimet të shumta për shkak të përmbajtjes së lartë të mineraleve të tilla si kalcium, hekur dhe kalium, dhe në saj të veprimit të saj antioksidant, trumza rregullon presionin e gjakut, heq kolitet dhe bronkitet, nxitë gjithashtu edhe prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut, heq lodhjen dhe njëkohësisht lufton astmën, pesmatimin e fytit, marramendjen dhe simptomat e lupus, dhimbje muskulare, artritin, reumatik dhe problemet të tjera të cilat janë të lidhura me tiroidet. Ato mund të shtohen në ushqimin tonë ose ju mund të përgatisni një çaj si pas një recete te për të thjesht. Ju keni nevoj për një pjesë të vogël trumz të freskëta apo të thata, 250 ml uj dhe një lukë çaj me mjalt. Hidheni ujë në një enë, vëreni atë më pas në sobë dhe shtoni trumzën për rreth 6 deri në 7 minuta dhe ëmbëlsojeni atë me mjalt dhe pieni një herë në ditë. Ju gjithashtu mundet të jeni i sigurt për përfitimet e trupit tuaja pasi ato janë totalisht të sigurta. Trumza është një barishte shumë e çmuar në mjekësinë popullore. Ajo bën pjesë në familjen botanike të mentes dhe përdore gjerësisht në terapitë aromatike dhe shëruese. Njihet edhe si timus në lashtësi, trumza është përdorur nga mbretër dhe perandor, jo vetëm për t'i dhënë shëndet, por edhe për të shëruar gjithashtu depresionin. Njëkohësisht këtu ju do të mësoni mbi vlerat fantastike të çajit të trumzës kundër baktereve. Sipas të dhënave, çaji i trumzës ka aftësinë që të eliminoj baktere dhe të parandaloj shpërndarjen e tyre nëpër organe, sistemin e frymëmarrjes dhe në plagë, kundër reumatizmës. Çaji i trumzës shton gjithashtu nxjerrjen e lëngjeve nga trupi dhe largon edhe toksinat. Ai stimulon qarkullimin e gjakut dhe nga ana tjetër ndihmon kundër reumatizmës dhe sëmundjeve të tjera. Për shëndetin e zemrës, është mirëbërës për zemrën. Ai që të son gjithashtu enët e gjakut dhe ul tensionin e gjakut. Ky çaj forcon muskujt kardiak dhe tonifikon në zemrën. Kundër kollës, çaji i trumzës është i shkëlqyer edhe kundër infeksioneve të cilat shkaktojnë koll, ftohje dhe bllokim të rrugëve të frymëmarrjes. Si të përgatisni çajin e trumzës? Në një çajnik hidhni një lukë çaj me trumz të thatë për çdo gotë me ujë. Nëse përdorni trumz të freskët, rekomandohet që të hidhni më shumë. Bima nga ana tjetër duhet hedhur në çajnik sa po ujë të ketë marrë valë. Bulojeni çajnikun dhe lëreni trumzën në mënyrë që të çliroj simptomat e saj të vyera për rreth 5 minuta. Kullojeni dhe më pas servireni duke shoqëruar me pak mjalt. Ky çaj nga ana tjetër mundet të pihet esëll në mëngjes për përfitime maksimale. Munde gjithashtu ta pini për rreth 15 apo 20 ditë dhe ta përsërisni nëse dëshironi çdo muaj. Me ardhjen e stinëve të ftohta si vjeshta e dimrit dhe më tepër gjatë gjithë vitit, sëmundjet të cilat bllokojnë mushkërit nisin dhe shfaqen më shpesh. Për të mundur të gjitha këto gjendje të trupit metodat natyrale krahas medikamenteve sigurisht që renditen më të mirat. Në këtë artikull sot ne do t'ju tregojmë se si të përdorni trumzën kundër bllokimeve të bronkitit, tharjes së fytit apo edhe kollës.
Kjo erëz aromatike ka veti shumë të fuqishme antiinflamatore dhe ka veti që të pastrojë edhe sistemin e frymëmarrjes. Nga ana tjetër, këtu ju do të mësoni mënyrën e përgatitjes të të gjitha kurave naturale që trumza na ofron. Çaj i trumzës. Kjo erëz është përdorur prej shekuj gjithashtu nga njerëzit, ku ka më mirë dhe më lehtë se ta konsumoni në formën e çajit. Për ta përgatitur, juve do t'ju duhen 250 ml ujë ngrohtë dhe 15 g trumzë e thatë. Zhyteni atë më pas në ujë të nxehtë dhe lëreni për 5 minuta. Më pas, hiqeni degën e trumzës dhe kulloheni ujin. Nëse keni dhimbje fytyje apo e ndjeni atë të thatë, konsumojeni këtë pije 2 herë në ditë. Vaji i trumzës, një nga mënyrat më të mira për të liruar nga dhimbjet apo të ftohurat, janë masazhet me vajra esencial. Kjo metodë ndihmon trupin jo vetëm që të shplodhet, por edhe të nxjerrë jashtë toksinat. Në një enë hidhni 25 ml vaj esencial trumze dhe 25 ml vaj bajames duke i përzier mirë ato me njëra tjetrën. Më pas merrni pak nga kjo përzierje në duar dhe e fërkoni në gjoks në mënyrë që të lironi moshkrit dhe dhimbjen të cilën e lë pas bronkiti. Përsëriteni këtë të paktën 3 herë për të parë rezultatet e duhura. Shurupi i trumzës. Shurupi i trumzës është ideal gjithashtu për të trajtuar bronkitin tek fëmijët për shkak të shijes së tij të lehtë. Për ta përgatitur këtë shurup, ju duhet 450 ml mjalt dhe 600 ml çaj trumze i sapo përgatitur. Hidheni tek çaji ngrohtë gjithë sasinë e mjaltit dhe përzieni derisa të përfitoni një masë homogjene. Ruajini në kavanoz të mbyllur dhe hermetik dhe konsumoni nga një dozë 5 ml 4 herë në ditë. Shurupin ruajini të freskët në frigorifer. Gjithashtu, këtu do të mësoni dhe si ta mbyllni trumzën në shtëpi. Ekspertët ju këshillojnë që të blini fidan të gatshëm dhe zgjidhni një vazo ose saksi me sistem të mirëkullimi. Ju mund të merrni degën e një bime ekzistuese të trumzës dhe ta rrisni vetë. Njësoj si në rastin e rozmarinës, majdanozit dhe bërzilokut, trumza rritet më së miri në vazo. Shpesh duhet ta rrotulloni vazon që bima të marrë ndriçimin nga të gjitha anët për të paktën 6 deri në 8 orë në ditë në diell. Trumza lulëzon shumë bukur, ajo çel me lule ngjyrë vjollcë, të bardhar dhe rozë. Trumza është bimë e pavarur dhe ajo kërkon një hapësirë nga simotrat e saj të paktën 30 cm. Gjatë dimrit, trumza ka nevojë të qëndrojë ngrohtë. Halat e pishës janë ideale për të mbuluar bazën e bimës dhe mbrojtur atë nga ngricat. Sa i përket ujitjes, trumza kërkon ekuilibër, pra duhet t'i jepni ujë sa herë që ka nevojë, gjë që duket në thatësirën e dheut dhe vazos. Gjatë pranverës dhe verës duhet që ta krasisni trumzën e cila po ashtu ka tendencën të shpërthejë dhe të zërë shumë hapsirë. Mirë po, gjethe dhe degët e trumzës mund të mblidhen gjatë verës, por nëse dëshironi ta thani trumzën, atëherë mblidhni degët, lidhni së bashku dhe vareni kokposhtë në një vend të aerosur mirë dhe në hije. Gjethet mund t'i hani, piqni ose t'i ngrini veçmas, nëse dëshironi mund t'i ruani dhe në një enë të mbyllur mirë. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.